Kamera e Euronews Albania ka udhëtuar në zonën e Mregut, një fshat i shtrirë në Bjeshkët e Kelmendit në lartësi mbi 1000 metër. Ky fshat në periudhën e komunizmit ka qenë pika më e afërt e kalimit për ata që donin të arratiseshin nga regjimi. Pasi lë rrugën e makinës pak në të dalë të Selcës, tabela tregon shtegun që të shpije në fshatin Mreg. Një rrugë malore me një shkallë vështirësie jo shumë të lartë që mund të përshkohet pothuajse nga të gjithë, nga pika fillestare në destinacion. Udhëtimi zgjat rreth 2 orë, ndërsa lodhjen nuk e ndjen as pak, pasi përgjat gjithë shtigjeve, je i rrethuar nga freskia e Bjeshkëve dhe pamjet magjepsëse të luginës. Në Mreg shumë pak familje kanë mbetur, ndërsa vetëm 2-3 vitet e fundit, kjo zonë ka nisur të mikpres turist. Pjetër Tinaj, baba i 5 vajzave, refuzon të braktisë këtë vend. Nuk jam kund më i kënaqur se këto. Rruga është e lodhshme, ndërsa Pjetri na mikpret në banesën e tij. Fërlikun e kanë një traditë që e gjithë zona e Kelmendit e trashëgon. Bojmë zjarmin, e fusim në hellë, e krypim, edhe vazhdojmë kështu deri në 4-5 orë si banë më pjekë. Në darkë, trokitja e gotave me tryezën plot është një traditë që respektohet në malësi. Mëngjesi është magjik në Mreg, pamja është e pabesueshme, ndërsa sytë të shohim vetëm peisazhe piktoreske. Adelina ka vendosur që të rikthehe dhe të investoj në zonë, duke mos u larguar, me ndihmën e disa donacioneve, ajo ka ndërtuar disa çadra kampingu duke i dhënë një tjetër komoditet kësaj zone. Qënë se dhe vete kërë apërjetu emigracionin familje, nuk ka së më duke që gjoja ma e thjeshtë dhe ma mirë, ndërsa më duke të gogja vështirë, do pëthanë. Sa me janë njësë dikën tjetër prej zderës, pse jo, mos të ja bëjmë provë, me njësë në venin tonë, edhe besojmë që kena me arritë. Dikur këj vënd ka qenë ndaluar. Pjetri, në rëfen se komunizmi ka qenë një torturë vërtet për familjen e ti, e cila vuajti plot 53 vite burg dhe djetrat të tjera internim. Kjo zonë mund të matë men si dit matë shtira e gjdo jetë si ka kaluat ku. Tu ka kenë vuajtë internime, burgime, 50 meta është posta, ku fitare si jite. Edhe gjithë e kishin një shprejhje, u thoshin adorini dhe gorrica, sa aty i lidhshin njerëzit. E na si shpia kemë bo 53 vjetë burg, edhe 100 vjetë internim kena bo. Dikur kjo zonë, ka qenë shumë e banuar, thot Pjetri, por tani emigracioni e ka dërmuar jashtë mase. Si mas aty në, do më thonë, një infermirit, si e tonë ma, kanë linë 35-40.000 në vjetë. Së të linin dy, e ku është armi e këti vend. Ky fshat me shumë potencial turistik, premton të ardhme, pasi edhe të rinë të tjerë po mundohen me kursimet e tyre të ndërtojnë bujtina, për të zhvilluar sërish tokën e të parëve të tyre.